Kryetari i kësaj akademie, Abdullah Mehmeti, i shprehu mirënjohje shtetit dhe kombit amerikan për kontributin e dhënë e interes të realizimit të aspiratave liridashëse të kombit ton, ruajtjen dhe forcimin e vlerave të demokracisë, lirisë, paqes dhe stabilitetit. Ne shqiptarët i jemi mirënjohës shtetit dhe kombit amerikan për zërin e ngritur për gjatë të gjitha kthevesave të mëdha të historisë në mbrojtjen e qenjes sonë. U jemi mirënjohës për jetëve, për mbrojtjen e të drejtave tona të në përkëmbërua në të gjitha forumet ndërkombëtare ku është vendosur fati kombeve dhe shteteve. Sipas historianit Nebi Dervishi, të drejtë feste në këtë ditë kanë edhe shqiptarët kudo që janë, pasi janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata që ndërhyjnë në Kosovë për të ndaluar zhdukjen e shqiptarëve nga ushtria sërbe. Edhe shqiptarët, kudo që janë, kanë të drejtë të festojnë katër korrikun ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi ishin parimet për të drejtat universale të njerëzit dhe për vendosjen dhe suverenitetin e shteteve që rrjedhin nga kjo deklaratë. Ato që shtyn presidentin amerikan Wilson të mbronte pavarësinë e Shqipërisë në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919 dhe ishte besimi në këto parime dhe si rrjedhim detyrim moral ai që detyroi Shtetet e Bashkuara të Amerikës me në krye presidentin Bill Clinton të ndërhynte ushtarakisht në Kosovë në vitin 1999 për të ndaluar shfarosin dhe shprënguljen e shqiptarëve nga ushtria dhe policia terroriste serbe. Dokumenti i shpalljes së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës është njëri ndër dokumentet më me rëndësi në botë, që përcaktoi fatin dhe kurnizën për mbijetesë dhe rritjen e këtij vendi, por është gjithashtu edhe dokumenti i cili frymëzoi lëvizje të njëjta për pavarësi anë mban botës.